Romeo Vesha dhe Hedi Basi janë duke jetuar lidhjen e tyre të dashurisë pas përfundimit në eksperiencën e shtëpisë së famshme, e cila i bëri bashk. Ata janë parë gjatë gjithë kohës së bashku në pushime, herë në Itali e herë në jug të vendit. I ftuar në një emision, Romeo pyet nëse kanë ndonjë plan për martesë me Hedin, por përgjigja e tij ishte mjaft konfuze. Ndoshta dhe jemi celebruar dhe nuk e di njëri. Martesa do të vi, por që çfarë kuptimi ka nëse unë e them këtu pa ja thënë asaj? Shumë shpejt, se di, kismet, çfarë të ketë shkruar Zoti, i deklaroi Romeo Veshaj. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se ai më në fund ju rikthye televizionit pas një kohe të gjatë. Në emisionin e ftuar, ai nuk e ka shpëtuar pyetjes për futbollin, e konkretisht se më kë bën të tifozëri. Në shtëpi jemi rritur me frymën, luan Holanda, duhet të fitoj Holanda. Në këtë kampionat jam Holandën dhe pse nuk njoh asnjë futbollist, deklaroi më tutje Romeo Veshaj.